Mirë se vini zonjë e zotëri në këtë të premte me përballje. Është një përballje ndërkombëtare kjo sotmja dhe është një përballje e cila vendos Shqipërinë në raport me vendet e tjera të Europës dhe të Bashkimit Evropian. Sa larg jemi në rrugën tonë drejt Europës, sa reforma duhet të kryejmë, po bëhet përparim apo kemi një regres? Po çfarë po ndodh me shqiptarët, çfarë po ndodh me ekonominë tonë, çfarë kërkohet nga Bashkimi Evropian përsa i përket Shqipërisë? Çfarë po ndodh me kompetitorët e tjerë që vinë nga lindja? Kemi sot fatin e madh e të patur një ekspert shumë të rëndësishëm përsa i përket Bashkimit Evropian, ai quhet Andrea Mogini. Benvenuto. What about you? Okay. First of all, thank you so much for inviting me and on this occasion. I would like to say a couple of words about me. I'm Italian citizen, but I have a long experience in working for the European Commission, and particularly in the external economic and financial relations and financial matters. Jam nga Italia, mirë po kam një eksperiencë gjatë gjatë që punoj në Bruxelles. I am a specialist in the countries in transition. In the past I was very much involved in dealing with the countries in transition in Central Eastern Europe. Kam goxha eksperiencë në lidhje me vendet e Europës lindore. A number of governments of other countries which are faced with an incredible number of problems referring to transition. Asia, dhe jo vetëm kaq, nuk mjaftohen vetëm me Europën lindore, por edhe vendet e Azisë. Now I am also a teacher. I mean, I'm teaching at the master level. Gjithashtu jam një mësues at the University of Brussels, the Faculty of St. Louis. I'm residing in Brussels, but now I'm here in Tirana, and I'm quite happy to be here in this context. Pra ju jeni edhe pedagog në Universitetin e Brukselit, e qartë. Yes? Yeah. And so I'm quite happy to reply to any question that you may have. This is my second visit to Tirana, and I'm very much interested to assess and to provide also some advice on the transformation process of Albania. The road to the European Union is quite long. Rruga për Bashkimin Evropian është shumë e gjatë. And we are at which point? Here's 0, here's 100. Where we are? Ku jemi ne nga 0 në 100? Në shpik jemi ne. It's difficult to provide a kind of very strict and quantitative reply to your question. From 1 to 100. Është vështirë të thuhet me saktësi se ku jeni, ku ndodheni. I would say that there are good signs that the index is moving along the line. And we needed to see the future with a degree of, let's say, encouragement and a degree of optimism. Duhet të shohim të ardhmen me optimizëm edhe duhet të inkurajojmë në rrugën tuaj për The Council of European Union made in June 2018 took decision to eventually to start verën e kaluar Komisioni Evropian vendosi që negociatat të hapen me Shqipërinë. Të hapen në 2019. Shqipëria e ka status si kandidat bashkë me fqinjin verior. There are good let's say possibilities to be relatively optimistic that things may move in 2019, meaning this year. Mundësit janë që Shqipëria do antarësohet. Or possibly under the next presidency, which if I remember well is Finland. Certainly there will be a new window of opportunity Presidența e Bashkimit Evropian I përket Romanisë next year, because Croatia next year will hold the semester of European presence. Gjithashtu keni shpresa pasi vitin që vjen Kroacia do të jetë. Now, of course, any decision to start the negotiations will depend very much on the progress of the reform. Tani gjithçka do të varet nga progresi I reformave që bëhen këtu. Cilat janë perceptimet, which are the perceptions that the European Union has about Albania? Çfarë perceptimesh ka Bashkimi Evropian rreth Shqipërisë? We are doing well with the reforms, or we are holding on? Yeah. Apo I bëjmë siç duhet reformat apo jo? I would like to broaden a bit your question by including also other countries in Western Balkans. Sure. Albania duhet vendosë edhe vende të tjera të Ballkanit bashkë me Shqipërinë për të përgjigjur pyetjes tuaj. Shqipëria është pjesë e Ballkanit Perëndimor. Possible potential candidates and Gjithashtu edhe future accession
may focus on 6 countries in the region, including Albania. Zgjerimi i ardhshëm mund të përfshijë 6 vende të Ballkanit Perëndimor, që përfshin edhe Shqipërinë, kështu që e shohim këtë në blok. Kind of general way. For the time being, the European Commission is për momentin Komisioni Evropian, or let's say has created a kind of 3-tier system. We have 2 countries which are more advanced in this negotiations with ka bërë një ndarje për sa i përket Ballkanit Perëndimor, ku 2 vende janë akoma më përpara se të tjerët. The 2 countries are Serbia on one side and këto 2 vende janë Serbia dhe Malizi, që janë më përpara në krahasim me të tjera. Second range of candidates, you have Albania and Macedonia. Ndërsa janë shtetet tjera, të cilat janë Shqipëria dhe Maqedonia dhe Veriu. Level of countries which are Bosnia and Kosovo. Më pas është vendi është Bosnia dhe Kosova që bëjnë pjesë në vendet e treta të këtij grupi, to comply with engagements under the të cilat janë mbrapa stabilization and association agreements. Në përsa i përket në krahasim me katër vendet e para. Where we are in Brussels, the perception is that përsa i përket qendrimit zyrtar të Brukselit, certainly there is a progress which has been made. Mund të themi që ka progres në Shqipëri. The idea is that much more needs to be made. Just to be very frank. Ka akoma shumë për të bërë. From economic perspective, the financial crisis has had a very disturbing impact. Kriza ekonomike ka pasur goxha ndikim në rajonin tonë Ballkanit. For more foreign direct investment. Duheshin investimet direkte të huaja më shumë. This is very important to attract direct investment and to attract also more and to develop more economic activities. The idea is also to enhance the possibilities for regional cooperation. Një mundësi tjetër është që të rritet bashkëpunimi rajonal midis vendeve. Borders needs to disappear, or at least they should not be seen as a kind of barrier. Nuk duhet të ketë më kufi midis vendeve të Ballkanit. Just a second. What you're telling is that into these 6 countries of Southeastern Balkans, po thoni që këto 6 vende should have no borders. Nuk duhet të kenë më kufi. Speaking by free, people needs to be free on moving. Yes, exactly. Trade, import, export services, and persons. Yes. Okay. But just a second. Which country will win? I mean, the idea is to create the conditions for free movement of goods, services and people. So in terms of European policies, for instance, this could be to create a kind of Schengen. Ideja është të krijohet një Schengen i ri brenda Ballkanit. In Western Balkans. And the idea is also to facilitate the trade and to facilitate exchanges. This means that we are worried about the fact that Kosovo has just raised 100% tariffs on imports from Serbia and Bosnia. Nuk duhet që kesh shembuj të tillë si Kosovës, i cili vendosi një takë 100% ndaj Serbisë, që nuk është shikohet mirë nga Bashkimi Evropian. Here in Albania, and not just here, that the European Union was not so serious as regards the negotiations between Serbia and Kosovo, and not so Bashkimi Evropian nuk ka qenë shumë i drejtë në lidhje me Kosovën dhe Serbinë. Making peace. Për sa i përket gjetjes së paqes midis këtyre dy vendeve. We are confronted here with this kind of bilateral initiative between Serbia and Kosovo. Ne munduar të nisim shumë nisë për dy paqe midis dy vendeve. We call it in technical terms, we call it in diplomatic terms, we call about normalization of bilateral relations. Që në gjuhën diplomatike ne quajmë normalizimin e marrëdhënieve midis dy vendeve. The idea is, as I said, we have shown a degree of uneasiness about the idea of moving and shifting the border and shifting population. Deri tani neve nuk na pëlqen ideja e shkëmbimit të territoreve ose të njerëzve midis Kosovës dhe Serbisë. Our approach is a bit different. Qasja jonë është pak më ndryshe. Probably is more demanding, but is also more forward-looking. Është ndoshta më kërkuese, por është më largpamëse, e cila do të sjellë një stabilitet më të madh. The idea is to consider the borders, I mean, each country as a border, is a national identity, which needs to be defended.
Mendojmë se kufit janë të rëndësishëm, sovraniteti duhet të jetë rëndësishëm, mirë po dhe njerëzit dhe madhe duhet të jenë lëvizin lirshëm. This open border between Belgium and Holland, between Belgium and Luxembourg, between Belgium and France, një shembull i tillë është i vendeve të Beneluxit, ose Italisë, Francës e tjerë. So we needed to make efforts in order to consider the border, to cross the border easily. So whatever is done, ne duhet bëjmë çdo mundemi që të heqim kufit. Without a visa, for instance. So visa requirements should visa gjithashtu nuk duhet të jenë me facilitate also exchange of goods and capitals. Që të cilë lehtësimin e shkëmbimit të madhëve të njerëzve. In this respect is welcome. This is a European approach. Just a second. Yeah. This is a kind of little European Union in Balkans. More or less, yes. Pra ju po thoni që kjo është një bashkim evropian brenda Ballkanit Perëndimor. These countries will come into the real European Union. I mean, this. Atëherë kur këto vende do të jenë gati të hyjnë në bashkimin e vërtetë evropian? You're talking about dates, or you're talking about data, it's kind of a perception. Yeah. That if you unite a poor country with a poor country, with a poor country, or 6 poor countries, një grup vendesh të varfëra, you will have a big area of poor countries, not a single area for each country. Yeah. Një rajon më të madh të varfër. Take into consideration the parting point. During the 90s we had the terrible wars here in the Balkans. And then there has been the impact of the financial crisis. So the economy collapsed, and so you have an incredible number of problems which needs to be addressed by the local authorities. Kështu që kishte shumë probleme që duhet të adresoheshin nga qeveritë vendore. Europe made a political commitment, very important political commitment, in the summit of Thessalonica. We are in 2003. Për të futur Ballkanin në Europë me summitin e Salonikut në 2003, which were implemented in order to facilitate convergence of these countries. U vënë disa kushte për këto vende që duhet të implementonin gjatë viteve që të bëheshin pjesë e Bashkimit Evropian. European targets. One of them was this bilateral stabilization and association agreements. And also the Stability Pact was also another good example. And then the Berlin process, we have the Brioni process, we have and also we have these positions which are regularly taken by the Commission. Gjithashtu kemi edhe qëndrime që jepen nga Komisioni Evropian çdo vit rreth këtyre vendeve. Lidhen progresin që ato po bëjnë. There was also another step which was taken, and this step was the preparation of a new strategy for the Western Balkans. Gjithashtu edhe një hap tjetër ishte edhe përgatitja e një strategjie të re lidhur me Ballkanin Perëndimor. Kështu që për të përgjigjur pyetjes tuaj, ideja është që të ndihmojmë që të krijojmë një rritje të qëndrueshme në rajon. In order also to minimize the shocks me qëllim që të forthcoming accession. And also to minimize the European engagement once these countries që të minimizojmë edhe angazhimin e Bashkimit Evropian në rajon. Pasi Bashkimi Evropian ka një angazhim politik dhe ekonomik. Ne tani duam që të shmangim rrezikun që hasëm me anëtarësimin e Rumanisë dhe Bullgarisë në BE. Gjithashtu edhe shembulli i Greqisë me krizën së ekonomike. You were, I mean, well, how can I say, you were optimistic in the case of entering of Romania and Bulgaria. Bashkimi Evropian ishte optimist me pranimin e Rumanisë dhe Bullgarisë në 2007. What happened then? I mean, why things were different and where things are different now? Not Bashkimi Evropian po shikon ndryshe tani Romaninë dhe Bullgarinë. The European assessment in the case of Romania and Bulgaria was an ex-ante assessment of the situation, meaning that we pranimi i Rumanisë dhe i Bullgarisë ishte një shembull. Reforms were based on new laws, but then the implementation was delayed for a number of reasons. Pranimi i Rumanisë dhe i Bullgarisë ishte i veçantë për Bashkimin Evropian pasi u vendosën kushte. Financial perfusion and also economic perfusion and mirë po më vonë this partnership, relationship, very close relationship, probleme ekonomike, and additional assistance
only now we can say that more or less Romania and Bulgaria edhe mendimet e vazhdueshme ekonomike nga Bashkimi Evropian tani mund të themi që Romania, gjendja e Romanisë dhe Bullgarisë po përmirësohet. Ndërsa për sa i përket Ballkanit, situata duket pak më ndryshe pasi the starting point was different. Then you have had a conflict. Fillimi you have had instability. You have had fillimi i historisë së Ballkanit perëndimor me Romën ka qenë ndryshe në krahasim me Romaninë dhe Bullgarinë. And we have also the problems of a number of governance problems, if you like, which are emerging. Gjithashtu kemi edhe probleme lidhe me qeverisjen e këtyre vendeve, related to this sluggish economic growth and të cilët kanë lidhje drejt për drejt me rritjen e avashtë e ekonomive të këtyre vendeve. So the situations in the Western Balkans is a bit different. Kështu që gjitha këto bëjnë që situata në Ballkanin Perëndimor të jetë ndryshe. With the exception of Serbia, all the other countries are very small. Me përjashtim të Serbisë, të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor janë të vegjël. To create a kind of movement towards Albania is Kështu që duhet krijojmë një lloj small market once again, huge potential, interesting potential. Shqipëria është një vend i vogël edhe pse ka një potencial shumë të madh. Progress needs to be made essentially por që duhet të ketë akoma më shumë progres për sa i përket qeverisjes ekonomike. Before entering in the European Union, in the Balkan region, we have some problems that we have to solve. Para se të antarësohemi në Bashkimin Evropian, ne në Ballkanin Perëndimor kemi shumë probleme që duhet t'i adresojmë. Starting by the situation of Bosnia and Herzegovina. Për shembull, situata në Bosnjë dhe Hercegovinë. So, I don't know how many authorities there are there. Republika Srpska, Croatian, Muslim and Croatia Federation. Ndarja territoriale You have 15 different governments. 15 different governments. And the 180 ministers. Në Bosnjë kemi This is just only in Bosnia. Në Bosnjë kemi një qeverisje shumë unike. 15 qeverisje, 180 ministra. Okay. And we have the situation between Serbia and Kosovo. Gjithashtu kemi edhe situatën midis Kosovës dhe Serbisë. And we have a situation that no one talks about that, but in Montenegro. Po gjithashtu kemi edhe midis Kosovës dhe Malizzi, edhe pse nuk po flitet shumë. In Montenegro, you have 40% of population that are Serbian. Në Maltezi, 40% e popullsisë atje është etnisë serbe, ndërsa një pjesë tjetër 20% i përket etnisë shqiptare. And there are some Bosniaks too. Gjithashtu ka edhe pakica bosnjake in Montenegro. Në Maltezi. And at the same time you have in Macedonia a situation. E njëjta situatë është edhe në Maqedoni, pak a shumë. Slavic, I don't know, they are Bulgarian, Macedonian. Kemi pjesën slave të cila është e vështirë të thuar nëse janë maqedonas ose bullgare dhe pastaj pjesën more definite shqiptare. The Albanian side too. There. So maybe these countries need to have a kind of general process of long-term peace and një proces paqe afatgjatë, clear rules maybe. Dhe rregulla të mirë caktuara. A key element, I mean, we are talking about multi-ethnic and multi-religious Kur flasim për vende shumë multietnike, and the only solution to this problem is not to create borders, but to create a commonship. Vetëm zgjidhja për vendet që kanë shumë etni është mos krijojmë kufi të ri, por që të heqim kufit. Conditions of all these populations, then at the end of the day you may have a kind of general consensus. Nëse nuk bëhen ndarje kufive ose të etnive, nëse ka diskriminim, nëse nuk respekton drejtat e njeriut, nëse njëra etni So we need also one of the elements of the accession to the European Union duhet që të shmangin nacionalizmat. One of these values is respect of minorities, rule of law, duhet të respektojmë minoritetet, duhet të ketë rregulla dhe rend. And abiding by international conventions on human rights and also defense of minorities, etc., etc. So the idea is to
to have not to create a kind of cantons or to create a kind of nuk është të bëjmë ndarje territoriale brenda një shteti. But the idea is to create a sense of commonship. Ideja është të krijojmë një shtet të përbashkët për të gjithë, për të ecnive të tyre. A kind of development, sustainable development of all these minorities or groups. Për të krijuar një zhvillim të qëndrueshëm. Taking into consideration also the economic advantages, because all these groups. Gjithashtu duke pasur parasysh edhe faktorin ekonomik. History, their own faktorin historik. Their own. But there are some risks in the starts from the European Union. Ka disa rreziqe që nisin nga Bashkimi Evropian. Elections. Si për shembull zgjedhjet europiane që janë së shpejti. It seems that the extremist side. Edhe duket që partitë ekstreme, extreme right or left, I don't know, will have big results. Majt ose djathta ekstreme janë në rritje. And they all blame European Union. Edhe gjithë ato po fajsojnë politikat e Bashkimit Evropian. There are risks for Balkans for the future. A rrezikon Ballkani nga këto? Has an important agenda. One of them is recovery from the financial crisis. We are still in the midst of the river. Bashkimi Evropian është akoma duke rimarrë veten nga kriza financiare. And the third one is a connection with reconnecting with the civil society, European civil society. So these are gjithashtu bëhen përpjekje që shoqëria civile të ngrihet një herë. Manage the Brexit situation. Gjithashtu edhe situata me Brexit. Very much importance to our neighborhood, our neighboring countries. So we have an active neighboring Gjithashtu edhe vendet towards Eastern Europe, gjithashtu edhe vendet e Europës lindore, ne po përpiqemi që të rrisim bashkëpunimin midis vendeve fqinje. The Balkans are crucial. Gjithashtu, për sa i përket Ballkanit, për ne Ballkani është thelbësor. Certainly there is a top priority which is stabilization, so geopolitics is very important. Për sa i përket Ballkanit është shumë e rëndësishme stabiliteti dhe geopolitika. Gjithashtu, in the Balkans. Edhe influencat influencat e huaja që vijnë nga Rusia ose Kina ose investitorë të tjerë, ose vende që kanë një interes të veçantë për Ballkanin, duke përfshirë edhe Turqinë. Eternal candidate. Yeah, eternal candidate. Yes, of course. Që Turqia ka pasur. So the idea that certainly do të bashkohemi me Bashkimin Evropian, ndërsa është tani në listë pritje. A bit more positive about enlargement to the Balkans. And these countries, Italy, you may have Austria, you may have. Por ju keni vendet e Bashkimit Evropian të cilat janë shumë pro vendeve të Ballkanit për ndihmuar për të hyrë në Bashkimin Evropian, siç janë Italia, Austria ose vendet baltike. Edhe vendet skandinave gjithashtu. Atizari in Finland was one who cooperated for the stabilization of Bosnia. Për shembull, Martin Ahtisaari i Finlandës ka ndihmuar shumë vendet e Ballkanit duke përfshirë On the other hand, you have other big countries which are more conservative and more reserved. Gjithashtu kemi edhe vendet e Bashkimit Evropian të cilat janë burrues për sa i përket mbështetjes Ballkanit Perëndimor. Këtu mund të fusim qëndrimin e Macronit në Francë dhe të Gjermanisë. Political problems in Germany because Merkel is leaving. Por që këto kanë të bëjnë më shumë edhe për problemet e brendshme të këtyre vendeve. Pasi për shembull Merkeli po ikën. We don't think that extremists and eurosceptics will win the majority. Ne nuk mendojmë se në këto zgjedhje ekstremistët e partive populiste do të fitojnë shumicën. Popular and Socialist, Green and Liberals, they will compose the majority. Mendojmë se të gjelbrit qendra edhe populistët do formojnë shumicën. Of course they will play their game, but I don't think that they will be. Then of course you need to see the composition of the future commission. For the time being, so we needed to change the president si do të përgjigjet edhe komisioni pas të ketë ndryshimet në Komisionin Evropian. Draghi. We have to change also the composition of the different European Parliament committees. Gjithashtu edhe komitetet ndryshme të Parlamentit Evropian do ndryshohen. A lot of new roles. A lot of new roles. We need to see. Pra kemi shumë pozicione të reja që do merren nga njerëz të ri. What is the lobby that the Balkan countries may be able to
influence may be able to varet nga lobit e Bashkimit Evropian, të cilët do të përkrahin ose jo bureaucracies. Because certainly to present your case probably in a better way, you need to show that you have. Ju të duhet të ndryshoni mënyrën si e prezantoni vendin tuaj. From a European perspective, this is true. Për pranë Bashkimit Evropian, gjithashtu ka edhe një lodhje nga ana e Bashkimit Evropian. Fatigue is evident. Ka një lodhje institucionale, një lodhje ekonomike. A commitment fatigue. Gjithashtu është edhe një lodhje është një lodhje për sa i përket Bashkimit Evropian që ta çojë deri në fund pranimin e Ballkanit Perëndimor në Europë, në Bashkimin Evropian. So they are a bit fatigue. There is a fatigue. Duket që ka një lodhje në Bashkimin Evropian për sa i përket President Juncker mentioned Ballkanit Perëndimor. Por gjithashtu do të jemi optimist pasi presidenti Juncker vjet në fjalimin e tij sa që në 2025-ën mund të kemi dy vende të reja të cilat do të antarësohen, ku mundësisht mund të jetë Serbia dhe Malezi. Përpara se të arrim në një hyrje në Bashkimin Evropian formale, duhet fillimisht të krijojmë një Schengen në Ballkanin Perëndimor. Edhe një zgjatje të fondeve të Bashkimit Evropian, edhe të programeve të Bashkimit Evropian. Technology, science and technology, innovation, so whatever is gjithashtu për sa i përket fushës së teknologjisë, të cilët do t'i afronte vendet e Bashkimit Evropian, vendet e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Other two questions before starting with Albania. Kam dy pyetje. You told before about the tax that the Prime Minister Haradinaj. Ju folët pak më parë për taksën të cilët Kosova ka vendosur ndaj Serbisë edhe Bosnjës. We are talking about two countries that does not recognize Kosovo. Po flasim për dy vende të cilat Serbia nuk e njeh Kosovën si shtet të pavarur. If we talk about Serbia especially, it's a country that in a certain way carries on, so continue to in a certain way to be a menace. Una minaccia, okay? As regard Kosovo. Serbia deri tani është një kërcënim për Kosovën. If you open the market, Serbia has a big industrial power. Edhe nëse nuk do të kishte kufi midis këtyre dy vendeve, atëherë fuqia ekonomike e Serbisë mund të jetë një kërcënim për Kosovën. Because kështu që popullsia në Kosovë është e friksuar nga kjo pasi shteti i Kosovës nuk e njeh identitetin e tyre të ri, sovranitetin e Kosovës. And at the same time, gjithashtu, they sell their products in Kosovo. Gjithashtu, një pjesë e madhe provimeve të serbëve shitet në Kosovë. Kështu që ato popullsia e Kosovës është e friksuar nga varësia ekonomike që ato mund të kenë ndaj Serbisë nëse hapen kufit. It's nice to say no borders and so on. Në teori është bukur të thuhet që nuk ka kufi. I don't know. There's a situation in 1936. Ka qenë një ngjarje në 1936-ën kur when Hitler told, "Oh, Czech Republic, I will respect them. They're just a little minority of Germans. I want just them." Hitleri u premtoi çekëve se do të respektojnë suverenitetin e tyre. Czech Republic is okay. We will pasi aty kishte një minorancë të popullsisë gjermane, mirë po më pas ne dim çfarë ndodhi. I understand your point, but the parallel is in my opinion forced. E kuptoj shqetësimin tuaj, por nuk do të përdorë një paralelizëm të tillë. What is true is that the Kosovo is still under UN resolution. Mund të themi që Kosova është akoma pjesë e rezolutës 1244 dhe 6 vende të Bashkimit Evropian akoma nuk e njohin atë shtet pavarur. Gjithashtu është e vërtetë që shumë vende të tjera nuk e njohin Kosovën. Mund të themi që deri tani Kosova është njohur nga 130 vende. Nuk është një antare shumë organizatave ndërkombëtare, si është për shembull Këshilli i Europës, Kombeve të Bashkuara,
Fondi monetar ndërkombëtar e tjerë. Kosovo is a bit unclear, but I mean, situata në Kosovë është e paqartë, por që Europa, if you look at the history of European construction, at the end of the day, nëse shikon në Europën lindore, sheh që ensure a kind of peaceful development of countries which që Europa ka arritur që të krijojë një atmosferë paqe në Europën lindore. So I mean, but now the situation of Germany is clear in Europe. Gjermania ishte dikur një kërcënim ndoshta për Europën lindore, mirë për sot është një mik e tyre. Serbia is a big boy in the class. Është e vërtetë gjithashtu që Serbia është një lojtare kryesore në rajon. Gjithashtu Kosova është një vend e cila po zhvillohet, nuk është goxha e zhvilluar në krahasim me vendet e tjera në Ballkanit. Edhe ne po shohim mundësinë e krijimit të një tregu të përbashkët. Pasi nëse ju doni të hyni në Bashkimin Evropian, duhet të pranoni idenë e tregut të përbashkët evropian. Pasi ju keni një Itali shumë të zhvilluar të veriut, ndërsa keni një Itali shumë të pazhvilluar jugore, gjithashtu edhe në Belgjik. Një pjesë e saj është zhvilluar, ndërsa pjesë nuk është zhvilluar. Kjo është e gjitha kjo ka të bëjë me tregun e lirë. Tregu i lirë do të bënte që këto diferencat të minimizoheshin. Do të bënte që jo vetëm qendra të ishte zhvilluar, por edhe vendet. India has decided to move away Shikoni për shembullin e Indisë, manufacturing and to jump on high tech. India ka kaluar nga industria e rëndë në industrinë teknologjike. They immediately went to Ata kaluan nga një lloj industrie në industri tjetër. And they are producing high-tech people at an industrial basis. Edhe janë shumë të mirë ato që bëjnë lidhje me teknologjinë. One area which could be interesting, not necessarily traditional development, traditional. Kjo do të thotë që një rajon nuk është se duhet të merret vetëm një lloj industrie, duhet krijojë diçka të re. Let's go to Gjëra të reja ndihmojnë gjithmonë. Here in Albania we have an impression that Në Shqipërinë kemi përshtypje se politikanët tanë, when go to Brussels, kur ato shkojnë në Bruxelles, they become very European, very ato janë polite, shumë europian në sjelljet e tyre, në fjalimet e tyre. And when come back in Albania, they become once again Oriental. Edhe kur vinë në Shqipëri ato e harrojnë atë difficult tendencies and with a behavior atë cilën e mirë që ato kishin në Bashkimin Evropian edhe kthehen sërish and kind of double personality. Në identitetin e tyre të dyfisht, autoritar, po. So, does the European Union knows that, I mean, does know the real situation of what's happening? A është Bashkimi Evropian e djen një të kësaj situate and in other countries of the Balkan, because as far as I know, Shqipëri, por edhe në vendet e tjera të Ballkanit we are very similar. Dihet që ne jemi shumë të ngjashëm në politika. Even though sometimes we hate each other, but we are very similar. Edhe pse ne nuk kemi marrëdhënie të mira me njëri tjetrin, por që jemi shumë të ngjashëm për sa i përket qeverisjeve. What to reply to your question? The question is very interesting. First of all, an in-depth analysis of the situation of all these countries. Pikë pari, ne dim shumë mirë se ç'ndodh në këto vende. Pasi çdo vit kemi raporte të përvitshme. You will see that there is really an enormous amount of information available and a lot of this çdo gjë shpjegohet në detaje se çfarë ndodh në këto vende. Shumë informacion është i shkruar, gjithashtu dhe i pashkruar, por ne dim shumë mirë se ç'ndodh në këto vende. E dyta, as a former official of European Commission and still advising si një zyrtar I Komisionit Evropian, I'm not in a position to express a viewpoint about the quality of your management, the quality of your government, or zyrtarisht se si qeveria juaj po qeverisë. They go to Washington, they go to Brussels, they come back. Ato lëvizin shumë.
is not my Mirë, task. po nuk është What se I unë can dua tell të you flas për in këtë. general Unë mund të them terms se is that we have 60 years of professional experience mund të them që with kam all the countries in the world. që kam 60 vite eksperiencë merrem me të gjithë vendet për botë. And I'm talking about very nasty and very fragile Edhe po flas për vende të cilat janë shumë të vështira. With an incredible different personalities Me personalitete të ndryshme, të qofshin këta president ose kryeministra, ku do të përmendet disa vende në Afrikë. I would like to mention you some really difficult countries in Asia. Gjithashtu disa vende shumë të vështira me ambient me klimë politike shumë vështirë në Azi. Then difficult countries in Mediterranean, many of them Gjithashtu edhe vende në Mesdhe, the Arab Spring, Middle East is të cilët kanë bëjnë sidomos vendet e Afrikës Veriore, gjithashtu lindja e mesme dhe Azia qendrore. So, I mean, in this respect, personally, I was involved in a number of difficult situations. I spent 4 years in Ethiopia. 4 years in Ethiopia. Kam kaluar gjithashtu 4 vite në Etiopi, ku kam këshilluar qeverinë staliniste të Etiopisë. And my neighbor was Germans, other neighbors were Cubans, other neighbors were Fqinjtë ishin gjerman, kubanë dhe koreanë. The context where I worked. Ky ishte vendi ku unë punoja, konteksti ku unë punoja. To tell you. So Europe has an experience in dealing with all possible and impossible. Me këtë dua të them që Europa ka shumë eksperiencë në lidhje me zgjidhjen e situatave nga më të ndryshme, nga më të vështira, kështu që është varet nga ne. To exploit even the minimum aspect of potential. Për të shfrytëzuar potencialet më të vogla të mundshme. If we do not make a progress in economic governance, we use we use scientific cooperation. We can use economic cooperation. We can use cultural cooperation. Nëse një lloj bashkëpunimi nuk është i fryrshëm, atëherë përdorim bashkëpunime të tjera, siç është ai kulturor ose ekonomik ose ai universitar. Of instruments and the panoply of policies. Kemi shumë instrumente që mund të përdorim, të cilat the beauty of European Commission. If you look at the global strategy, të bëjnë bashkimet e Komisionit Evropian të bukur, si të thënë. In this global strategy, there are an incredible number of possibilities. Zoja Mogini ka thënë që në këtë ambient që jemi ne kemi shumë mundësi, shumë instrumente që Ballkani Perëndimor. The idea is to keep the door open. Ta bëjnë pjesë të Bashkimit Evropian. Friends and foe, not to consider friends and enemy. Ideja nuk është që ne të ndajmë njerëzit në shokë edhe në armiq. Puna është që të gjejmë një zgjidhje paqësore të problemeve me interes të përbashkët. Partnership që ne krijojmë është partnership jonë mundoha që të jemi sa më të barabartë me vendet që ne kooperojmë dhe ndihmojmë, si për shembull në Afrikë. Partnership about equals. Bashkëpunim midis të barabartëve. Well, but the Balkan countries has important relations, I mean, Serbia with France. Sidomos Serbia ka një marrëdhënie shumë mirë me Francën, Rumania me Italinë, Germany. Gjithashtu me Gjermaninë. We have friends, but we are like little boys and let's say Edhe ne kemi aleatët tonë, mirë po ne jemi ato të vegjëlit e grupit. Okay. So, and we each other, almost we don't know each other. I mean, Serbia and Albania and so on. Edhe nuk është se, edhe pse jemi afër, jemi fqin, nuk është se kemi marrëdhënie shumë të mira, edhe njerëzor, për shembull, njerëzit ta nuk është se shkojnë në Serbi ose Anasjeltas. The question is, and we are not, I mean, we are not so comfortable to be equal. Ne nuk jemi aq të kënaqur me këtë termin të qenurit të barabartë, nuk jemi shumë rehat me këtë. Pasi nuk është se nuk ka ndodhur më përpara, ne nuk kemi mësuar me këtë. Especially our, I mean, prime ministers, our political elite. Kur elita jon politike e vendeve të Ballkanit, like goes to Italy, to France, to Germany. Shkon në vende të Bashkimit Evropian si Itali, Gjermani ose Franca, shkon për të kërkuar diçka. And to pray for something, maybe sometimes. Për të lutur atyre që ato t'u japin diçka. But not to manage together something. Por jo që këtë gjë ta bëjnë së bashku.
So you're asking something which is very honorable to us, but it's quite difficult. Ju po na kërkoni të bëjmë diçka që është It's kind of having a gap. Që të bëjmë diçka që është me nder për ne, por që ne kemi të vështirë ta bëjmë këtë. Europe is not towards the Balkans, is not in the position of a donor, is in the position of Bashkimi Evropian nuk është një donator. Donator në Ballkanin Perëndimor është më shumë një model për to. Very positive things. Also we have some shortcomings. Yeah. Ne kemi shumë gjëra pozitive në Bashkimin Evropian, por kemi edhe gjëra të cilat janë negative. Number 1 and number 2. Greece was under the Troika perfusion. Për shembull, Greqia ishte pjesë e programit Trojka për 8 vite. Gjithashtu edhe për momentin është pjesë e Trojkës. Together with Frankfurt and together with Washington. Procesi i Trojkës zhvillohet në Bruxelles. Police, bashkëpunim me Washingtonin edhe me kryeqytetet e tjera të Bashkimit Evropian. So things are not entirely clear, even to me. Gjithashtu edhe Italia po kalon një periudhë të paqëndrueshme. Pasi edhe Italia është pjesë e klubit të vendeve të Bashkimit Evropian. Now, we have to make a lot of communication. Ne duhet të flasim. Duhet të flasim hapur. Me ju, për gjëra që ne mund të bëjmë, gjithashtu edhe me qeverisjen edhe leadershipin, lidhe me interesat që ato mund të kenë për kur të bëhen pjesë e klubit të vendeve antare. But there is a lot of communication. And also we need, this is something that is missing in this part of the world, we need a vibrant civil society. Neve na duhet një shoqëri civile shumë aktive, pasi ajo on the ruling classes, on the elite, on shoqëri civile aktive e cila të merret me elitën politike. The problem is to have checks and balances. To have a vibrant problemi kryesor është balancimi i pushteteve. You need an independent judiciary. Duhet të keni një sistem gjyqësor të pavarur. A serious system fighting corruption. Duhet të keni një sistem të aftë të luftojë korrupsionin. Resources. Corruption is a very huge and very strong word. Mishandling of resources. Less than optimum. Duhet të menaxhoni mirë resurset tuaja, pasi korrupsioni është një fjalë e madhe për ta thënë, por që keq menaxhoni resurset tuaja. Presence of gjithashtu duhet një prezencë popular capacity, a popular force. You know, suggesting to the government what to do. Not only protesting, because protest is e cila tu tregoj qeverisë se çfarë të bëj, jo vetëm duke protestuar, por edhe duke sugjeruar ose propozuar gjëra të reja të cilat mund të jenë të mirën e vendit. Of the population. In the last years, civil society organizations are very important. Okay. Shoqëria civile është shumë e rëndësishme në këtë aspekt. In the last years, a lot of young people go away from Albania. The same happens in Bosnia, Vitin e shkuar, shumë të ri u larguan nga Shqipëria, e njëjta gjë ndodhi edhe me vende të tjera, fqinjes, që është Maqedonia, Bosnia dhe Serbia. If you look the numbers, there are good numbers of economic growth, not bad numbers. But what's happening? Nëse shikon rritjen ekonomike, nëse shikon nga ana e numrave është mirë. You don't have investment. In all these countries you don't have startups, you don't have innovative startups, you don't have problemi me vendet tilla është se ne nuk kemi startupe. There is an unhealthy relationship between banks and entrepreneurs. Ka enough money for those who has good ideas. Ka një marrëdhënie jo të mirë midis bankave dhe atyre investitorëve. To the creation of new opportunities. Duhet krijoni mundësi të reja. Innovative in these countries, very little elements, innovative elements. Duhet të rrisni shumë ide inovative. What about the technical university? Inteligenca artificiale. The kind of German model with the technical Schule, technical universities. Ju duhet të ndiqni modelin gjerman të shkollave të cilat. What about alternative energy? What about të cilat ndjekin politika inovative, për sa i përket energjisë, për sa i përket politikave të green. Dhe gjitha këto politika inovative nuk është se janë këtu. New agro-industry, a new type of një lloj agroindustrie e re, një lloj prodhimi i ri, një lloj marketingu i ri, një lloj menaxhimi i ri. Inovacioni është gjëja që duhet. There is also another point, you have a very little FDI.
Gjithashtu keni edhe investimet të huaja direkte shumë të pakta. Fragmented, market are fragmented. Pasi tregu juaj është I fragmentuar. It's very similar to the situation of Africa, where paradoksalisht situata në Ballkanin Perëndimor është shumë e ngjashme me vendet e Afrikës. And this is why it's so difficult for Africa to have a common market, to have pasi në Afrikë ato kanë kufimet e tyre, kështu që është e vështirë për ata që të zhvillohen. Njëta gjë është këtu. Yeah, another point is unemployment. Një tjetër pikë është edhe papunësia. Pasi ju keni një numër të madh papunësisë, numër të lartë papunësisë. Shumë të rinj janë të papunë. Në Kosovë për shembull 50% e popullsisë është papunësuar. Njëta gjë vlen edhe për Serbinë edhe për vendet e tjera të Ballkanit, ku papunësia e të rinjve shumë nivele shumë të larta. Connectivity. Gjithashtu në lidhje për ndërlidhjen të transportit është shumë e varfër në lidhje me hekurudhat, me linjat rrugore. If I can say, dealing with the countries in the Balkans, for me, it's like dealing with the countries in Central Asia. There's two blocks. Situata si ne shposhohem në Ballkanin Perëndimor është e ngjashme me situatën që shohem në Azinë e Largët. Pra, nuk janë pjesë të rrjeteve të përbashkëta dhe nuk janë të lidhur me pjesën tjetër të botës për sa i përket infrastrukturës dhe rrjeteve energjetike. Okay. A last question. Your advices. What we have to do here? Do një këshill nga ana juaj, çfarë duhet bërë? Advices for government and advices for këshilla për qeverinë, për qeverisjen. Speaking the system, Albanian system. First of all, I insist very much on geopolitics. So meaning creating conditions for gjëja e parë duhet të krijoni kushte për stabilitet. Nëse keni konflikte duhet që pikë së pari të zgjidhni konfliktet. So internal conflicts. I'm talking about internal or international. Qofshin këto konflikte të brendshme ose ndërkombëtare, duhen zgjidhur. On the maritime border. There is also a problem between the two member states of European Union. Për shembull, ne kemi raste të pjesëtarëve të Bashkimit Evropian që kanë probleme me business climate. Gjithashtu duhet të krijojnë një klimë të mirë biznesi, që duhet për të tërhequr investimet e huaja direkte. Investimet e huaja direkte që vijnë nga pjesa perëndimore, siç ka ndodhur në vendet e Europës lindore. Kjo është shumë e rëndësishme. E treta është reforma e sistemit bankar. Bankat e juaja janë goditur nga kredite këqija, të cilat janë të ndikuara dhe nga kriza ekonomike, gjëja e cila duhet zgjidhur. And you have to attract Western banks. Gjithashtu duhet të tërheqni bankat perëndimore në Shqipëri. Për shembull keni Raiffeisen Bank. But other banks need to come here. Por shumë bankat të Europës perëndimore duhet që të vinë të kenë filialet e tyre në Shqipëri. Then a lot of investment in infrastructure. Gjithashtu duhet keni sa më shumë investime në infrastrukturë. This is the only way. Duke i dhënë një rritje ekonomike të barabartë në të gjithë vendet. Të mos krijohen vetëm zona të veçanta të zhvilluara dhe pjesa tjetër të pazhvilluara. Një pikë e rëndësishme është edhe krijimi i klimës biznesit, që do të thotë qeverisje e mirë, luftimi i korrupsionit, si edhe ndarja e pushteteve. European cases, European countries, including my country, Italy. Vendet e Bashkimit Evropian duke përfshirë edhe vendin tim Itali, mund t'u tregojnë juve rrugën se si kjo gjë arrihet. Yes, it's a huge agenda. It's not a small agenda. I see. Pra është një agjendë të dashur të rishikues akoma e gjatë që kemi për të bërë, është një rrugë e gjatë që kemi për të kryer. I would like to thank you. Thank for being here and it was a pleasure to have you here. It was also my honor to be here. Thank you so much for your invitation. Jam shumë i nderuar që jam këtu. Faleminderit për ftesën. Do të jem sërish këtu në Tiranë. Do të jemi gatshëm për të bërë fjalime ose të tjera në universitete ose t'u jap këshilla në lidhje me problemet që keni me qeverisjen tuaj. Thank you so much for your invitation. Faleminderit për ftesën. Thank you.
Të dashur teleshikues, pam sot që në fakt nga Bashkimi Evropian dhe nga këshilltarët më të rëndësishëm të Bashkimit Evropian dhe që këshillojnë vende të ndryshme, Shqipëria ka akoma shumë rrugë për të bërë, pavarësisht se gjithsesi nuk duhet të humbasim optimizmin për të ardhmen tonë dhe për integrimin në Bashkimin Evropian. Unë ju falenderoj, ne do shihemi të mërkurën tjetër në një tjetër përballje. Deri atëherë, natën e mirë, mirupafshim.